Trupi ad hoc për media tu kompletua edhe zyrtarisht antarët sot dhe në miratim për propozimin e partive politike. Që antari 5 të jetë Lulzim Haziri, ish korrespondenti i televizionit të Macedonisë. Obligimi joni ishte të kemi konsenzus, do me thënë antari 5 duhet pa tjetër të ishte zjedur me konsenzus, që do të thotë se kjo nënkupton se pikërisht ashtu është zjedur. Sot fillojmë zyrtarisht me punë, kemi disa parimet të cilët nuk do t'i shmangim. Kjo para si gjithash është liria e shprehjes, liria e medjave, asnjë cenzur dhe kuptohet dhe regula që do të vlejmë për të gjithë njësoj, thas Lagjana Dimishkovska, antare komisionit. Haziri pranon se nuk ka aplikuar gjatë konkurrencës publik për të bërë antar i këtij komisioni, por ai vlerëson se ka qenë zgjedhja më e pranueshme për të gjitha palët. Unë sot edhe pas vlerësimit të djeshëm dhe pas sugjerimit dhe kandidimit të zgjedhjes së djeshme nga ana e liderëve politik, sot pata edhe pëlqimin e antarëve të ad hoc komisionit, të cilët një zëri pranuan që unë të jem antari i pestë i këtij komisioni. Dhe besoj se prezenca ime si me përvojë edhe në media, edhe në sektorin civil, do t'je si një ndihmes për zgjedhjen, për krimin e një atmosfere pozitive brenda komisionit. Unë nuk kam konkuruar, po kam tjenë si duket zgjedhja më e pëlqyeshme dhe më e pranueshme për të gjitha palët biseduese përkatësisht në mesin e liderve politikë. Po unë jam me përvojë gjatë në sektorin civil dhe sigurisht nga sektorin civil, në mos edhe nga bashkia ndërkombëtare, s'kam ideje se prej nga ka ardhur ky kandidim, po i njëti më bën derë mua dhe punësimet të dritashme. Haziri si antari pavarur ka mundësi të jetë edhe në krye të këtij trupi, megjithatë një vendim i tillë nuk është marrë akoma.